Po mirë, ka pasur vetëm një ngjarje javën e fundit. Është fjala për demonstrimin e madh të paprecedent që ka ndodhur në Tiranë, në rrugët e Tiranës me mijëra vet. Nuk e di, më duhet një demonstrim i bukur se kam parë fytyra qytetare, kam parë gjeneratat e reja, kam parë djemë dhe vajzat e reja që kanë dalë. Ka një gjë që nuk më pëlqen, unë nuk jam fan i kësaj demonstrate, po unë përmenda që më ka pëlqyer. Nuk jam fan i kësaj demonstrate për një arsye shumë të thjeshtë, sepse kauza e demonstruesve është e dobët. Është një kauzë që nuk më ban shumë, ose të paktën mua nuk më kanë më vete te kjo kauzë për t'ju bërë pengesë investimeve të mëdha, të rëndësishme. Sipas me duhet jetë investimi më i rëndësishëm që është bërë ndonjëherë në harkun e 36 viteve të fundit në Shqipëri, dhe nuk besoj që është, nuk e di, duhet dilnim në rrugë për t'i thënë stop. Sigurisht ka nevojë për transparencë, ka nevojë të marrim vesh çfarë po bëhet, ka nevojë të marrim vesh si po bëhet, por mesazhi që është përcjellë nga protesta është ky, që ne nuk e duam investimin që po bëhet. Për arsye ekologjike, për arsye politike, për arsye sepse ka, nuk e di, ka korrupsion, ka lloj gjërash mund mendohen. Pra, kjo lloj kauze mua nuk më ka me vete. Por protestën unë e kuptoj, protesta përveç që është e bukur, është dhe e kuptueshme, sepse protesta po ngrihet mbi bazë në një lloj, le themi, zëmërimi të akumuluar në mënyrë progresive, zëmërimi që adresohet tek qeveria, që adresohet edhe në përgjithësi tek establishmenti politik. Duket qartë, edhe nga sloganet e vrazhda dhe të papërpunuara që janë përdorur, apo parullat e vrazhda dhe të papërpunuara që janë dukur, po edhe nga karikaturat, madje është një karikaturë që unë e pash edhe këtu, ma kapi cepi i syrit, karikaturë e dy udhëheqësve kryesorë politikë në Shqipëri, e Ramës dhe Berishës. Pra, janë të gjitha sinjalet dhe shenjat që demonstrimi është kundër establishmentit, dhe kjo e bën të shëndetshme gjën. Por, përsëris dhe njëherë, harrojeni kauzën. Kauza është e dobët, është mizerabël, por protesta është kuptueshme, unë do doja që kjo protestë të vazhdonte si protestë kundër establishmentit. Por me një kusht. Duhet dalë një leadership, duhet bëhet i gjallë, në mënyrë që ne të marrim vesh se çfarë kërkohet. Në qoftë se protesta lihet të rrihet në mënyrë spontane, në qoftë se mikrofonin e merr kush mundet, dhe njëri thotë arrestohet ky, tjetri thotë arrestohet tjetri, del një tretë thotë i vjen prangat Berishës apo Ramës, një tjetër thotë jep ultimatum, qeveria duhet bjerë tani. Pra, duhet dalë një leadership të ekspozoj fytyrën e vet. Ne duhet të shohim fytyrët e njerëzve që drejtojnë protestën. Edhe të ekspozojnë, edhe të artikulojnë edhe qëllimet që protesta ka. Qëllimet e qarta. Mundësisht të shmangin, të evitojnë retorikën e vrazhë, që është pjesë e kulturës e establishmentit, të cilin ata po luftojnë tani, kundër të cilët janë ngritur tani. Bollë me ultimatume, me dhunë, edhe me burgosje, edhe me klithma, këta njerëz që ndihen të papërfaqësuar nga establishmenti politik, këta duhen të përfaqësohen nga një leadership i ri. Dhe nëse ka njerëz që e organizojnë dhe drejtojnë, ata duhet të bëhen të gjallë dhe duhet ta tërheqin ata protestën. Në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të jenë të gatshëm për të konkuruar me establishmentin. Nëse është ky qëllimi, dhe ky duhet të jetë qëllimi, unë nuk shoh qëllim tjetër. Nëse nuk ka qëllim tjetër, nëse qëllimi është të mbillet gjullurdi, e të mbillet të bëhet luftë civile, atëherë nuk na kanë me vete dhe kanë për të shkërmoqur. Nëse vazhdon kjo lloj kakofonie, nëse vazhdon kjo situatë, ku secili që është aty ka mundësi dhe kap mikrofonin dhe thotë çai teket, protesta ka për të shkërmoqur. Apeli im është ky. Krijoni një leadership. Ata njerëz duhet të nxjerrin fytyrën e tyre, zgjidheni mirë disa njerëz, ata do të nxjerrin fytyrën e tyre. Edhe t'i thonë publiku shqiptar, t'i thonë shoqërisë shqiptare, çfarë përfaqësojnë dhe çfarë duan. Një gjë është bërë e qartë, një gjë që ata duan, ose një gjë që ata ndjejnë, është zëmërimi ndaj establishmentit politik. Kjo është një bazë e mirë dhe është një gjë që bën shumë kuptim.
establishmenti politik, që në këtë moment personifikohet nga Edi Rama, është një nga klasat politike më të këqije që mund të prodhuar kontinenti Europian ndonjëherë. Po ndalem tek Edi Rama. Edi Rama për mua, nuk e di, sigur dikush më kërkonte ta vizatoja, ta pikturoja, ose t'i përmendja disa elementë që atë e karakterizojnë, unë do të përmendja faktin që ai nuk di të qeverisë, ai nuk do të qeverisë. Çfarë ai do është të sundoj. Ai urren transparencë. Ai urren rregullat dhe ligjet. Ai do të sundoj vetëm bashkë me një grusht njerëzish, me një grusht biznesmenësh që i quhen oligark, dikush tjetër i quhen bandit. Janë njerëz që hynë në zyrën e Ramës pothuajse ditë për ditë. Flasin me atë në telefon vazhdimisht. Janë një grup i vogël njerëzish. Dhe ajo që po ndodh sot është pikërisht kjo gjë. Edi Rama me këtë grup të vogël njerëzish e kanë bërë zap Shqipërinë. Kanë bërë çfarë kanë dashur në këtë vend. Dhe për fat kanë dalë disa mira vetë, janë gjenerata re, janë përfaqësuese e gjeneratës re, ata që kanë dalë në rrugë, dhe po thonë stop. Ndoshta nuk e kanë kaq të qartë sa po e them unë, po ndoshta qartësojnë rrugës. Pra ata nuk pranojnë që vendi të mos u qeveriset, po tu sundohet nga Edi Rama dhe një klik e vogël. Po i quaj oligark, për mos përdor emër tjetër. Janë njerëz të lidhur me Edi Ramën. Janë njerëz që pasuria e tyre është fryrë për Edi Ramës. Ka marrë për masa, le themi, stratosferike. Dhe janë njerëz që me siguri kanë një ndikim të jashtëzakonshëm te kryeministit, cilin e kemi zgjedhur në qeverisë. Edhe sigur Ramës t'i japin kokë tani të largohet, janë ata që nuk e lënë. Jo, nuk e përtikur, do të thonë. Do rish këtu. Dhe ky njeri nuk është më i lirë. Kryeministri shqiptar sot, Edi Rama, nuk është më i lirë, nuk ka lirinë për të marrë vendimet e duhura. E komandojnë të tjerët. Edhe unë përmend këta oligarkët e vendit. Për mos fol për ata që janë të huaj. E keni parë kryeministin e vendit tonë që del përpara kryeministrisë vetëm kur vijnë burra shteti, në vizita zyrtare, vizita shtetërore. Pra del vetëm kur vijnë burra shteti dhe kur vjen Ivanka Trump. Del dhe pret te dera, një biznesmene. Ivanka Trump është një biznesmene. Ky është statusi i saj. Gjëja tjetër që është vajza e Donald Trumpit nuk është status, nuk duhet na thot asgjë. Le të jetë vajza kujdoj. Ajo këtu ka ardhur si biznesmene. Dhe ne kemi njeriu që kemi zgjedhur në qeverisë që del dhe pret një biznesmene që ka më të fus lek në xhep çdo ditë sa më shumë. Ky del dhe pret te dera. E begenis në një mënyrë të panatyrshme. I shkon dhe në Vlorë, madje i jep dreka dhe darka, bën dhe fotografi, dhe i bën shëtitje nëpër Shqipëri. Apo ku diun se çfarë. Pra, këto janë gjërat që nervozojnë me mira shqiptar. Gjëja tjetër që nervozon është mungesa e transparencës, edhe ajo që po ndodh në Zvërnec. Sigurisht unë nuk jam me kauzën ose me ata që kanë dalë në rrugë kundër investimit të madh, është investimi i rëndësishëm, janë disa miliardë euro. Është investimi i rëndësishëm që është bërë Shqipëri ndonjëherë në arkun e 3 apo 4 dekadave të fundit. Por duhet transparencë dhe Edi Rama është një nga ata njerëz që nuk e njeh transparencën. As do më ja ditë për transparencë. Njerëzit duhet ta dinë pse po merret ky vendim, pse janë zgjedhur këta biznesmen, pse nuk janë zgjedhur sa biznesmen të tjerë. Njerëzit duhet të dinë pse një arkitekt nga nuk e di, një skandinav, më kujtohet as emri tani. Pse është vetëm një arkitekt që ka 30 vjet që na sjell Rama vërdall, çdo gjë, do të futa atë arkitektin. Që është miku i ngushtë i Ramës, siç është miku i ngushtë i Ramës dhe arkitekti tjetër që është nga Italia, dhe emri i tij s'kujtohet. Po janë arkitektë të mirë, në terma profesional, janë njerëz që i meritojnë të gjitha medaljet. Por janë pjesë e historisë së Shqipërisë sepse ka dashur Edi Rama që këta të jenë pjesë e historisë së Shqipërisë. Me këta Edi Rama e ka shkatruar Tiranën. Për mua Tirana është bërë një dëm i jashtëzakonshëm dhe fajin e ka ky njeri që ju shihni në ekran, bashkë me mua. Tirana është bërë një qytet i pabanueshëm, një qytet i shpifur, një qytet i shëmtuar. Ti del në rrugë dhe ti nuk gjen, duhet vish gjysmë ore vërdall për të gjetur një vend parkimi. Bilet vend parkimi mund ta gjesh te rreshti 2 i parkimit, te rreshti i parë është e pamundur. E ka shkatruar këtë qytet në mënyrë të pariparueshme. Është mbushur qendra e Tiranës me gradacela të ngritura pas një logjik, thjesht sepse ka dashur Edi Rama. Edhe ka plane të tjera,
me që kam dëgjuar, ka planet tjera për ngritur gradacierat të tjera në Tiranë. Pse? Sepse kështu do ai. Sepse ndihet që është despotik të vendit, ndihet që është sundimtar të vendit dhe mund të bëjë çfarë të dojë. Dhe është kundër kësaj që janë ngritur ata njerëz, sido që ata janë kapur te kauza e Zvërnecit. Po është ky motivi kryesor. Është pakënaqësia ndaj këtij establishmenti, që nuk do t'ja di për ligje, nuk do t'ja di për rregulla. Dhe mendoj që Rama tani nuk besoj se ka ndonjë gjë të madhe për të thënë apo për të bërë, ai përpiqet ta menaxhojë këtë situatë, përpiqet të shmang dëme që mund prodhohen, dëme që mund bien mbi kurrizin e këtij, përpiqet ta minimizojë, nuk e di çfarë formash mund të përdori, nëse protesta nuk ka një leadership, unë jam i sigurt që ka për të shkërmoqur edhe me kontributin e qeverisë, apo me kontributin e alter egos qeverisë, që është ai Klira tjetër, Sali Berisha, që është Clear kombëtare nacionale, për këtë edhe historike, për këtë besoj që mbi 90% e shqiptarëve bien dakord, janë disa mira që nuk bien dakord, po le të rrinë ato, le të merren me këtë Clear të madhe. Edhe Rama dhe Berisha janë si dy portretet e një jokeri. Keni parasysh letrat e Bizozit? Njëri me kokën lart, njëri me kokën poshtë. Janë të dy pjesë e një jokeri. Sigurisht unë nuk dua të përcjell mesazhin që ja të dy njësoj, sepse njëri është një barbar që edhe ka vrarë njerëz për mbështetjen e vet. Rama nuk ka vrarë akoma. Edhe Rama mund vazhdoj të thotë edhe gjëra tjera, që nuk merren me familje dhe kjo është e vërtet, por këto nuk kanë rëndësi të madhe për ta njerëz që kanë dalë në rrugë, e që ndihen të papërfaqësuar. Ata njerëz kanë dalë në rrugë sepse kuptojnë që vendi i tyre është vjedhur. Jo në kuptimin që termi vjedhje përdoret ditë për ditë. Vodi ky. U është vjedhur, u është marr vendi. Nuk e kanë vendin më në dorë. Ata njerëz duan ta rishtjen vendin në duart e tyre. Nuk e kanë, u ka marr Rama dhe Berisha. Vjedhje më madhe që kanë bërë ata, njerëzit le të themi përpiqen të përmendin miliona. Ata kanë vjedhur partitë, dy partitë kryesore të vendit i kanë vjedhur. Partitë Socialiste dhe Partinë Demokratike janë entitete politike publike të rëndësishme. Këta i kanë vjedhur në mënyrë të pacip, në mënyrë banditeske. Po i quajnë të tyret. Rama që është kryeminist ka vjedhur qeverisjen, e ka vjedhur qeverisjen komplet. Nuk ka rëndësi asnjë zë tjetër brenda qeverisjes. Apo jashtë qeverisjes. Ky bën çfarë të dojë. Këto pra janë arsyet që me mira njerëz kanë dalë në rrugë dhe duan përgjigje. Dhe Rama nuk u jep dot përgjigje. Unë mendoj që nuk është koha më sot që ne të japim këshilla Ramës, sepse çfarë do këshillë që ne do të japim, dhe që do të japim nga pozitat le të themi një racionaliteti, ai nuk do të pëlqejë. Sepse ai tani ai do të marrë vendime, le të themi, mbi kriteret e tjera, që neve nuk na interesojnë. Qëllimi i tij kryesor është që të mbetet përjetësisht aty ku është. Po kjo ne nuk na intereson. Qëllimi i tij është që, le të themi, mbas disa vitesh të jetë ky aty që do hedhë firmën në momentin që Shqipëria do bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. E ka ëndër të madhe këtë gjë. Po ne nuk kemi ne tjerë, nuk kemi pse të bëjmë merak, pse të vëmë ujin e zjarrit për meraqet e Ramës, edhe për qefet e Ramës. Madje kjo është arsye që Rama do të larguar përpara se të vijë ai moment. Ne nuk kemi pse ta vëmë veten tonë në funksion të një ëndre apo të një dëshire apo qefi që ka Rama për të firmosur, për të hedhur firmën në atë moment, që të hyjë në histori. Rama në fakt ka hyrë në histori, ka hyrë për gjëra tjera, jo për gjërat që ka fantazuar ai, dhe nuk ka hyrë, le të themi, në mënyrë pozitive, ka hyrë në mënyrë negative. Këshilla ime është vetëm një. Këtë këshill nuk jap atë Klirës tjetër, sepse ai Klira tjetër është një botë barbare e cila s'më përket. Po këtij nëse i ka mbetur akoma shkrupi është të mendoj ikjen. Të mendoj largimin. Dhe jo largimin me ide që pas meje të bëhet qameti, po një ikje normale. Të përcjell stafetën, të organizojë zgjedhje brenda Partisë Socialiste, të zgjidhë një lider i ri, edhe ky pastaj thotë një tjetër. Madje po doj mund na hedhë fytyrës edhe në një lloj, le të themi, për ligje apo justifikimi të tipit që ju
nuk ishin në gjendje të më kuptonit mua, unë kam jetuar me mendjen time, unë jam me qindra vite përpara, ju jeni këtu në vitin 2030, mund na i thotë edhe këto gjëra. Po duhet iki. Duhet iki se shqiptarët me të shofë nuk janë më të gatshëm të pranojnë faktin që ky duhet ta sundoj këtë vend me një grusht, biznesmenësh dhe oligarkësh që takohen me këtë, që flasin me këtë, që i shkojnë në zyrë, vetëm njerëz që kanë akses te zyra e këtij, kanë akses të padiskutueshëm, mëngjes drekdark. Janë ky grup njerëzish që po sundojnë Shqipërinë. Dhe zemërimi ndaj këtij fakti, ndaj kësaj situate që kanë nxjerr me mira njerëz në rrugët e sheshet e Tiranës. Kjo është ajo që unë do të thoja në hyrje të programit Aeronautistan për sonte. Tani më njëherë pas siglës, do të jemi të ftuar të parë, i ftuari i parë do të jetë Akil Pano.